Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Përbërja e vjetër e gjysheve tona shëron bronkitin, ftohjen dhe këto probleme të frymëmarjes. Do që ka pasur një problem me bronkitin e di shumë më mirë se sa e vështirë është shërimi kësaj sëmundje. Shumica e rasteve të bronkitit mund të kurohet duke pushuar dhe duke pirë shumë lëngje, sidoqoftë, forma kronike kërkon terapi që do të përshtaten me pacientët. Bronkiti kronik mund të shkaktojë një ndryshim të papritur që dhe gjendje së pacientit, momente përmirësimi dhe përkjecimi. Si një opcion efektiv, ekzistojnë në mjetet të ndryshme juridike natyrore për trajtimin e bronkitit që karakterizohen nga veprimi i shpejt dhe mungesa e efekteve anësore. Ato ndihmojnë edhe në lehtësimin e simptomave të bronkitit kronik dhe nuk ndryjnë në veprimin e barnave të përshkruara nga mjeku. Bronkiti është një infeksion i kanaleve kryesore të mushkërive, pra bronkeve. Një rol i rëndësishëm i bronkeve është të prodhojë mukus të shkaktuar nga irritime dhe alergji. Këto kanale irritohen dhe inflamohen gjatë infeksioneve, gjë që do të rrisin prodhimin e mukusit që krijojnë një numër të problemeve për ata që preken me bronkit kronik. Ilaçe natyrore për recetat për bronkitin kërkojnë xhenxhefil. Rrënja e xhenxhefilit ndihmon në udhimin e sekrecioneve të trasha, rrit qarkullimin në mushkëri dhe lehtëson proceset inflamatore. Vendosni 15 copë të prera hollë të rrënjës së xhenxhefilit në 4 litër ujë dhe e lini të zjejë. E hiqni tiganin nga nxehtësia, e lini të ftohet pak dhe shtoni 4 gota me lëng limoni të shtrydhur dhe 3 lukë çaji me mjalt. E lini për 20 minuta dhe e kulloni lëngun. Ruajeni pijen që krijuat në frigorifer dhe konsumoni 2 gota në ditë në mënyrë që të përmirësoni shëndetin tuaj. Xhenxhefili ka benefite mjaft të mëdha për organizmin tuaj, ndaj mos nguroni ta përdorni. Shafrani indis për trajtimin e bronkitit kronik. Kurkuma në këtë erëz ka veprime antivirale dhe antiinflamatore, e cili është i dobishëm në trajtimin e sëmundjeve të tilla si bronkiti kronik. Përzieni një gotë qumësht kos, një gotë qumësht bajame, një gotë qumësht plur, shafran indije, shafran të bluar, një maj kanele të bluar, gjysmë lugë çaj piper të zi dhe një lugë gjethe me vaj kokosi. Ruajeni për mos e lini të zjej duke të trazuar her pasere, e pini të nxehtë ose të ftohtë. Ginseng. Kjo barishte është efektive kundër sëmundjeve të traktit respirator, siç është bronkiti kronik. Pastron bronket dhe lehtëson kollën. Hidhni një lugë gjethe me copëza të prera të holla të xhensenit në 200 ml ujë. E zgjeni derisa të vlojë dhe prisni 2 minuta që të ftohet pak. Zhytni barishtën në ujë të vluar dhe e lini për 5 deri në 10 minuta, varësisht nga fakti nëse doni një aromë më të fortë ose më të tobë. E përmbledhni 2 deri në 3 herë në javë. Kripa e detit. Kjo metodë e lirë por efektive për shpëlarjen e fytit dhe gojës është një nga më të mirat për të lehtësuar problemet e stinës. Ndihmon gjithashtu njerëzit me bronkit kronik të heqin qafe mukusin e tepërt nga rrugët e frymëmarjes. Lehtëson simptomat, sidomos ato të bronkitit të shkaktuar nga infeksionet ose viruset të ndryshme. Shkrini një lukë çaj krip në një gotë me ujë të vakët dhe shpëlani fytin. Vaj ulliri për bronkitin kronik. Ky vaj ka veprim anti-inflamator dhe është i shkëlqyer për lehtësimin e kollës të njerëzit me bronkit kronik. Shumë e rëndësishme është të kërkoni vaj cilësor, sepse ai do të ketë efekte më të mira kuruese. Vaj ulliri ekstra të virgjër, sumoni 2 lukë të shtrydhura bashkë me limonin, në mënyrë që të përmirësoni gjithashtu shëndetin tuaj. Livando. Njihet si bima qetësuese që ka efekte më të mira antimikrobike. Ai relakson rrugët e frymëmarjes dhe lehtëson kollën dhe ndihmon në nxjerrjen e jashtë të mukusit në mushkëri. Përzieni 3 lukë çaj vaj jojoba, 4 pika vaj esencial livando dhe 4 pika vaj trumze. E masazhoni gjoksin dhe shpinën me këtë përzierje për disa minuta dhe lini që lëkura të thithë atë. E përsërisni procedurën çdo ditë në mënyrë që të lehtësoni problemin tuaj. Qepa. Studime tregojnë se përdorimi universitari i hudhrës si ilaç natyral ka indikim pozitiv në shëndetin e njerëzit. Gjithashtu edhe qepa ka një vepri antimikrobike dhe është e dobishme në lehtësimin e simptomave të bronkitit kronik.
Një qep e shtypur mund të shtohet edhe në një gotë qumësht me vaj bajamesh. E përzjeni mirë dhe gjithashtu përfitoni nga vlerat e saj për të përmirësuar gjithashtu edhe aparatin e frymëmarrjes, duke mbajtur atë më të ngrohtë. Si ta dëgjoni videon, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tu. Sot, ajri freskët po bëhet një burim shumë i rrallë, që do të thotë se më shumë se kur duhet i kushtoni vëmendje mushkërive dhe shenjave që ato i japin kur diçka nuk është në rregull. Disa nga këto shenja mund t'i hidhni edhe poshtë, por nëse i kushtoni vëmendje, ato mund t'ju shpëtojnë jetën. Dhimbjet e shpinës dhe në shpatulla. Ndonë se konsiderohen simptomat të rralla, dhimbjet e shpinës, shpatullave ose gjokset mund të tregojnë në fillimin e sëmundjeve të mushkërive. Nëse zbulohen në fazën e hershme, është e shërueshme. Nëse dhimbja është e fuqishme që zgjat më shumë se zakonisht, ose nëse dhimbja shfaqet shpesh, rekomandohet të vizitoni mjekun. Kolla. Kolla mund t'i tregues i diçkaje të thjeshtë, si një ftoje e zakonshme, por mund t'jetë gjithashtu një simptome e sëmundjeve kronike, prandaj është e rëndësishme të dalloni dhoje të ndryshme të kollës. Kollitjet akute dhe nën akute mund t'jenë shenje të sëmundjeve të mushkërive, veçanërisht nëse kombinohen edhe me simptoma të tjera të kollitjes me gjatë. Lëkura ose sytë e verdhë. Kjo mund t'jetë një gjendje lehtësisht e shërueshme, megjithatë është shumë e rëndësishme sepse është një tregues i qartë i problemeve të mëlçisë që mund të shkaktohen nga probleme të ndryshme të mushkërive. Verdhëza është një gjendje që e kthen lëkurën tuaj në të verdhë. Ndikon gjithashtu në pjesën e bardhë të syrit, duke e kthyer atë të verdhën në zbehtë dhe sëmundje akute në të verdhë të errët. Mungesa e energjive. Të gjithë ndjehen të lodhur her pas here. Kjo është normale. Probleme me gjumin ose stresin mund të jenë shkaqet e lodhjes suaj. Por nëse ndiheni shumë shpesh të lodhur, keni humbje të oreksit ose shenja të tjera, mund të keni probleme të ndryshme shëndetësore. Kur bëhet fjala për ftohjen, ka dy tipe të njerëzve: ata që marrin me njëherë antibiotik sapo të fillojë kolla, dhe ata të tjerë që e injorojnë dhe thonë që do të kalojë shumë shpejt. Është e vështirë të parashikohet nëse një kolla është thjesht ftohje ose diçka më serioze. Në këtë video do ju tregojmë disa shenja që tregojnë se duhet të kontrolloni ftohjen nga një doktor i specializuar. Nëse ajo zgjat më shumë se 3 javë. Edhe pse 3 javë duket një kohë e gjatë, ekspertët thonë se është normale që një kollë të zgjasë deri në 21 ditë. Por nëse zgjat më shumë se aq, atëherë është për të shqetësuar. Këto simptoma të zgjatura mund të jenë shenja astmës, pneumonisë ose një lloj ndryshimi patologjive të mushkërive. Pas 3 javëve, duke që simptomat të fillojnë të lehtësohen dhe jo të mbeten të njëjta. Simptomat fillojnë të shfaqen sërisht dhe përkeqësohen më shumë. Ndodh që të filloni të ndiheni më mirë, por simptomat e ftohjes rikthehen sërish në gjendje përkeqësohen më shumë. Këto shenja paralajmërojnë se duhet të tregoni kujdes mjekësor të menjëhershëm. Simptomat të ngjashme me gripin, që duke sikur përmirësohen, por edhe rishfaqen sërish, në temperaturë dhe kohë, mund të tregojnë nëse keni infekcion sekundar, që mund tjetë çdo gjë që nga bronkiti deri te pneumonia. Çfarëdo që tjetë, është mirë që të vizitoni një mjek. Sekrecionet janë me ngjyra. Në rastet e ftohjes, teshtimat ose dalja e qurrave janë të zakonshme, por nëse këto të fundit kanë një ngjyrë të verdhë, jeshile ose shoqërohen me gjakderdhje, tregojnë nëse është e çuditshme që mund të ndodhë me trupin tuaj. Në këtë rast mund të jetë shenjë e qelizave të bardha të gjakut që po përpiqen të luftojnë infeksionin. Ju janë skuqur sytë dhe ju përlote. Nëse i keni sytë të përlotur vazhdimisht dhe pas një arsye emocionale, ka shumë gjasa që mund të vuani nga ndonjë lloj alergjie sezonale ose ftohje. Në këtë rast është vështirë të bëhet diferenca, duke qenë nëse alergjitë sezonale shfaqen të njëjta simptoma të syve. Alergjitë të mund t'jenë ato të rënda, maramëndje dhe mund të shoqërohen me dhimbje të kokës, dhe në këto raste shumë e këshillueshme që të bëni trajtimin e duhur të gjendjes suaj shëndetësore, në mënyrë që të parandaloni problemet që mund t'i kanosen shëndetit tuaj. Ju gjithashtu mund të humbisni edhe peshë. Nëse po humbisni shumë peshë, edhe pse ushqejeni mirë, është diçka për të shqetësuar dhe kushtojini vëmendje, pasi mund të jetë edhe në rastet e ftohjes.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu.